Në përfundim të 3 viteve të kopshtit, të vegjëlit e Ismet Sali Bruçaj zgjollën që përmes interpretimeve, këngëve dhe vallave t'i thonin lam të mirë kopshtit. Për drejtoren e këtij institucioni, Ariana Baci, puna me fëmijët është sa e bukur dhe e lodhshme. Ne sot kemi organizuar aktivitetin me fëmijë, ku mbas 3 vitesh punë pa lodhur, sot ata përmbyllen ciklin e parë sistemit arsimor parashkollorit dhe tashmë po angazhohen në rrugën e tyre të shkollës. Fillojnë klasën e parë dhe ne me shumë dashuri themi suksese, paqin gjithmonë, suksese dhe dalçin faqe bardhë. Një falënderim Baci e kishte jo vetëm për të vegjëlit, por edhe për mësuesit e prindërit për bashkëpunimin e treguar. Besoj se është një punë e palodhur për 3 vite, ku mësuesit punuan me dashuri për kushtim dhe angazhim të përditshëm, fal punës familjes dhe stafit. Shpresojmë t'ja kemi dalë një edukimi cilësor. Të vegjël zgjohen dedikimin ndaj nënave dhe mësuesve. Pas mbarimit të kopshtit, fëmijët do të nisin një tjetër rrugë të gjatë drejt dijes shkollore.